vit pa e puthur vajzën, Rudina Dembace reagon për erë të parë pas deklaratave të ish-bashkëshortit. Aktoria e njohur Rudina Dembace ka reaguar për erë të parë lidhur me deklaratat e bëra nga ish-bashkëshorti i saj Aleksandër, i cili tha se ka një vit pa e parë dhe e puthur vajzën Victoria. E pyetur në emisionin e Diell në rubrikën Se Luan Topi, Rudina lat kuptohet se emri i saj po përdoret nga ish-bashkëshorti, çka i fundit të tërheq vëmendjen e mediave. Zemra ime, kur një person meriton të bëhet live, nuk duhet të citohet emri Rudina Dembace që live-i të lexohet. Nëse dikush është personazh publik dhe prodhon live-in, le t'i prodhoj, i tha ajo gazetarit. Më herët Aleksandër tha se nuk ka kontakt me vajzën e tij Victoria dhe se ka një vit pa e takuar.